Po si mund kontrollohet ekzekutivi nga opozita nëse duhet që ti marrin paraprakisht leje majorancës se çfarë mund të hetohet. Pra është çdo gjë absurde dhe spratfi. Kushtetuta ka parashikuar mjaft qartë dhe kushtetuta jonë është bazuar mbi modele të kushtetutave të tjera perëndimore, nuk është se kemi bërë ne shpike nga e para. Në 98 u mora modele më të mira të asaj kohe nga Greqia, nga Italia, modele tjera dhe u bazua mbi modele perëndimore ku komisionet hetimore i jepet si e drejt një pakice, në këtë rastin konkret 1/4 e deputetëve të kuvendit, në mënyrë që të kenë një rol kontrollues ndaj pushtetit ekzekutiv dhe në këtë mënyrë të ushtrohet dhe roli i opozitës për të kërkuar llogari nga ana parë, nga pikë parë, por patjetër që është dhe ajo që thotë zotëria për të përfituar kapital politik. Një nga këto role patjetër që është dhe ajo. Por komisionet hetimore kanë dhe rol tjetër, për të dalë tek ideja juaj e projektligjit për lobingjet, mos gaboj. Tek komisioni me McGonigal, një nga pikat dhe për arsyet për ngritjen e këtij komisioni ka qenë dhe propozimi i ndryshimeve ligjore për lobingjen në Shqipëri. Sepse si rregull çdo komision hetimor duhet të dalë me një rezultat. Dhe rezultati tek raporti nuk është thjesht gjetjet, nuk janë thjesht gjetjet e këtij raporti dhe shkeljet, por duhet të justifikohet gjithashtu me ndryshime ligjore. Dhe tek komisioni hetimor për McGonigal kemi propozuar që do të bëhen ndryshime ligjore, eventualisht për ligjin e lobingjeve, apo për pjesë të tjera legislacionit, ku mund të ketë eventualisht shkelje. Pra, këto komisione shërben gjithashtu për të parandaluar që ngjarjet të ardhshme të ndodhin dhe të përsëriten, duke propozuar ndryshimet në legislacion.